Shërbimet e policisë në Shkodër gjatë javës, duke bërë bilancin e punës së javës që kaloi, kanë evidentuar sidomos aktivitetin e inspektorëve të kontrollit të qarkullimit rrugor. Ka patur kontrolle intensive në të gjitha akset e qarku, duke përdorur mjetet inteligjente për të evidentuar ndëshkuesit, shkelësit e kodit rrugor, që janë rrezik potencial për përfshirje në aksidente rrugore, theksohet në njoftimin e shpërndarë për mediat dhe në veçanti për këtë javë bilanci punës u referohet të dhënave në vijim. Referuar materialeve në prokurori për 3 drejtues mjetësh për veprën penale drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt, 114 drejtues mjetësh janë dëshkuar për parakalim të gabuar, 44 drejtues automjetesh janë dëshkuar për mosvendosje të rripit të sigurimit, 49 drejtues motomjetesh janë dëshkuar për mosvendosje të kaskës mbrojtëse, 224 drejtues mjetësh janë dëshkuar për pushim mjeti në kundërshtim me sinjalistikën rrugore. 5 drejtues mjetësh janë dëshkuar për qarkullim me shpejtësi te normave të lejuara. Policia rrugore e Shkodrës apelon për të gjithë drejtuesit dhe përdhuruesit e rrugës që të zbatojnë me rigorizitet rregullat e qarkullimit rrugor, të moderojnë shpejtësinë, të vendosin rripin e sigurimit, të mos përdorin celularin gjatë drejtimit të mjetit dhe të mos kryejnë parakalime të gabuara, thekson komunikata drejtorisë së policisë së qarkut të Shkodrës, duke kujtuar se inspektorët e policisë rrugore ditët në vijim do të përqendrohen akoma më shumë edhe në rrugët edhe në zonat turistike, pasi ka drejtues mjetësh që po abuzojnë dhe me përdorimin e pijeve alkolike.